Drejtoria e Shëndetit Publik, në bashkëpunim me komunat dhe qendrat shëndetësore në zonat më të populluara të Bregdetit të Fierit, kanë marrë masa për ndalimin e shitësve ambulancë dhe vendosjen e shërbimit shëndetësor. Shefja e higjienës Burbuqi Goreja u shprese për të shmangur rastet e mbyetjeve dhe për të patur nën kontroll urgjencat përgjatë vijës bregdetare, do të vendosen ambulanca për të ardhur sa më shpejt në ndihmë pushuesve. Do të ketë dhe është biseduar ka ardhur nga ministria me urdhër të ministrit dhe të kryeinspektorit ton Gazmet Betja që është par kuadri sa e plotësojmë ne në këto plazhe që funksionojnë për të vendosur një infermier non-stop atje me grafik kuptohet. Edhe me numrat e telefonit, mund si zhe me ndonjë ambulancë, cila është dhe më e afërt e qendrës shëndetësore aty. Inspektor të ndryshëm janë angazhuar me punë përgjatë bregdetit, në kontroll të kushteve higjeno-sanitare dhe produkteve që shiten përgjatë këtij sezoni veror.